Përshëndet edhe për ty erë zada që shikues të televizionit Duga Gjini. Se që të rëtë që ndëm këtu në njërën nga pikat e librarisë Duga Gjini në kryo qytet, pra në Prishtinë, mes taksir që ndëm tek pika e cila gjendet në rezidencën e Duga Gjinit. Me gjithat për të nga treguar më shumë lidhur me procesin e blerjes të teksteve shkollore, gjithashtu dhe interesimin e qytetarve, unë pram vetës kam njërën nga përfaqësuesin e librarisë Duga Gjini, mes taksir Klarita Demiri, cila dhe nga tregoj lidhur me procesin e shqitjes e teksteve shkollore. E ndërruar, fillimisht, falimderit shumë për kohën. A mundi me na tregu se po shkon procesi i shqitjes e teksteve shkollore? Atëherë, ne kemi hapur për sot prej orës 9, tri pika të shqitjes, pika në sheshin e Ana Terez, në Prishtinë e Madhe, edhe është kjo tek Duga Gjini Center. E kemi hapur vitin e kaluar edhe për shkak të hapsirave të vogla të librarive dhe kërkesës shumë të madhe për tekste shkollore, kemi pa të arsyeshme të hapëm dhe këtë pikë. Gjithçka ka qenë në rregull, interesim ka pas nga prindërit qysh në orët e para, ndoshta duke marrë parasysh vitet e kaluara që kanë bërë blerje, ndoshta në fillim shtatorit, këtë vit po shohim interesim më të madh tash në qyshësat. Cilat libra mund t'i blejnë prindrit të cilët kanë fëmijët e tyre në shkollë në këtë librari, por edhe në librarit e tjera të Duga Gjinit? Tu i kemi librat nga klasa ne, deri në klasën e 9 për momentit, janë botimet Duga Gjinit dhe botuesit e tjerë. A janë të gjitha librat, a mungon ndonjë libër? Janë të gjitha librat. Prej sa ora është e hapur libraria dhe kur qytetarët mund vinë dhe të pajisin në këto libra? Gjitha librarit janë të hapura prej orës 9 deri. Duga Gjini Center është deri në ora 7, qendra është deri 8, besoj që për orare mund të informohen më mirë në rrjetet sociale. Ajo e cila duat të ceki është Duga Gjini Center ofron parkingun falas për gjithë ata që dëshirojnë të vinë të blejnë këto. Po është hapësira më e madhe dhe po besoj pritja është shumë më e vogël për ta bërë një blerje. E përmendë pritjen, pra kemi parë vitin e kaluar ka pasur radhë të gjata shtetarëve për të blerë librat. A keni konsideruar ndoshta si mundësi zgjatjen e orarit që qytetarët blejnë libra edhe për te orarit të caktuar? Nëse kemi radhë gjata, nëse kemi pa tjetër, po për momentin po besoj që i kemi një orar mjaft gjatë dhe është fleksibel që edhe mbasi të mbaron punat, vinë t'i blejnë librat. Padyshim, a mundesh më na tregu edhe pak për ecurinë se si shkon procesi i blerjes së librave këtu? Pak a shumë më na tregu se si shkon? Gjitha prindërit që vinë, zakonisht i kanë përzgjedhjen e librave që bëhet në përshkolla. Nëse nuk e kanë, është informacioni këtu, pastaj i kemi klasat e ndane, vazhdojnë te klasat, bëhet përzgjedhje dhe bashkë me stafin kalojnë tek arkat edhe bëhet blerja librave. Ruan, nëse nuk kemi shtudi shka tjetër, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për kohën edhe shpresoj ju uroj gjithve një vit sa më të mbarë shkollorëm. Faleminderit. Erza, atëherë, kjo është intervista me Klarita Demirin nga libraria Duga Gjini këtu në qendër të Prishtinës. Ajo na dha disa nga informacionet kryesore se si shkon në fakt procesi i blerjes së librave këtu në librari Duga Gjini. Tregoi edhe oraret e cilat kur qytetarët mund të vinë të blejnë librat për tekstet shkollore të cilat ju nevojitën në fillimin e vitit të ri shkollorit, cili me gjasë pritet të filloj me një shtator. Këto, kjo është pra intervjista nga libraria Duga Gjini, kurse nëse nuk keni ndonjë pyetje, atë linjen po e kaloj të kjo. Unitet, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe të gjitha informacione që u dhanë.